Familja e Tahirosi në Zilipotok ka hapur dyert për kryer shëndosh. Kjo me që mbrëmjen e së hënës i goditi një tragjedi. Në oborrin e shtëpisë së tyre i vrarë mbeti krye familjari Gazmendi. E gjithë ngjarja ndodhi pas një përleshje ku imami i fshatit u godet me mjet të mbret. I dyshuar për këtë rast është një bashkëfshatar i tij. E gjithë ngjarja dyshohet se ka ndodhur këtu në këtë vend në oborrin e viktimës për çështje pronësore. Me këtë të fundit, sipas familjarëve të viktimës, mosmarrveshjet nisën një vit më parë. Djali i Axhës jem ka si policia që ka kërcënu këtë djali që një vit i gjys, ose ma shumë se di unë sakt. Edhe kur gjo se kanë, asë një rast se kanë hapë, edhe masnaj tash që. Për para kur gjo asë një pikë se u konë hoxha. Pi mrapa të shpina u konë 10-20 herë se di unë, edhe këtu u konë në qafa. Kushëriri i imamit thot se i dyshuari B.H. e kishte kërcënuar të ndjerin, ndërsa e gjithë mosmarrveshja nisi për një arë në fshat. Su konë mosmarrveshje diçka shumë madhe. U konë mosmarrveshje për livada. Hoxha ka kosit një livada para 2 vit, edhe ai po thot sana është jemje. Hoxha po thot mere sana, s'është problem, s'kemi problem. Për sana me bo problem? Jo. Edhe masnaj, hoxha këtë djali ka marrë kali i hoxhës, edhe po thot kali është jemje, edhe hoxha ka thirë policia. Të trënditur me këtë rast, thonë se janë edhe në Bashkinë Islame në Dragash. Këta të fundit shtojnë se rastin nuk ishte të bënte me punën si imam. Nuk ka të bëj fare me punën si imam, me xhamin, është diçka krejt private. Me vjen keq që ka ndodhur ky rast. Kam thirrë mbledhje urgjente të Këshillit të Bashkisë Islame dhe do të dalim me një deklaratë. E pas disa orësh në arrati, policia e Kosovës arriti ta lokalizonte dhe arrestonte të dyshuarin. Ndërsa nga prokuroria themelore e Prizrenit shtuan se nën pra nga përfundoi edhe babai i B.H. Me vendim të prokurorit të shtetit, i dyshuari B.H. është ndaluar për 48 orë për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer veprën penale, vrasje e rënd, sipas kodit penal të Republikës së Kosovës. Po ashtu është ndaluar për 48 orë edhe babai i tij për shkak të dyshimit të bazuar për kryerjen e veprës penale, mosdhënia e ndihmës, sipas kodit penal të Republikës së Kosovës. Ndryshe, prokuroria njoftoi se do të parashtrojë edhe kërkesën për caktimin e masës së paraburgimit ndaj të dyshuarve.